Ju pëlqen balena? Unë quhem Mano. Unë jam komplet i sigurt në ujë dhe unë jam kafsha më e madhe në tokë. Çfarë jam unë? Unë jam një balenë blu. Unë jam shumë i madh. Unë jam gati sa ditë elefant afrikan që rrin në kurrizin tim. Unë jam gjigant. Gjeni pak sa mund të peshoj. Në fakt ne peshoj më shumë se sa 50.000 njerëz. Unë jam masiv. Në fakt në madhësinë tonë, mendoni se ne balenat ham gjëra të mëdha, por nuk keni për ta besuar se ne ham gjëra shumë të vogla që janë krijesa të shishme për ne, pra që as me syrin e njerëzit nuk mund t'i shohësh gjithashtu. Ne jemi lundrues të mirë dhe shumë të shpejt. Bishti jonë është arsyeja që jemi shumë të shpejt. Ne gjithashtu mund të notojmë shumë thellë. Disa balena qëndrojnë si për ujt për orë të tëra, por faktikisht neve na duhet vërtet që të ngjitemi. Që të marrim ajër të pastër. Të dëgjosh hedhjen e ujit nga balena është super. Oh, po bën ftohtë këtu. Ju mund të na gjeni ne në çdo vend të botës, por në kohën e dimrit ne kalojmë në ujëra të tjera dhe jetojmë në grupe të mëdha. Dhe tani më duhet të shkoj dhe të takohem me të tjerët gjithashtu. Ata po mendojnë se ku kam ikur unë. Miropafshim për tani.